punem tu nu. I-am... E cam drumul ce dar mai să ne tret. Ai ca cum mă duc, bro, să... Nimileam ne deci ca... O lucrări să... Ai mau, e credeam. Palim de ce mă, bro, respect și-o pe Ivo și bă. Spășo ne-ar cu ce-o. Bro, că her nu-i chat soc, ta coa s-o ne mi vezi cu. Pa pa. Pa pa, și do la sigur pe leu. Do la din la baș. Ce o să mă boriș, crei. Că tu dar tu e tu vesut și ca. Mă mor în bagen. Bă, bă, që ke zhurëm, bre? Ka më në broja të festu t'i shkas, nësi e pengon një noli. A ja është ta? A... Po, po, zhurëm, t'ke e si, bre? Që pe noli krejt, vesh pa. Kërka dhe uqë. Më nash. Qka është aja, mani? Bët, bët. E mi një thotë kësa vjetë e kene. Une e këmë 33. Une e 31. Edho në tash e pëjtë. Edho në pëjtë 31. Zego Beqiri dhe 190 stars tira. O, falim deri i dhe qko, falim deri i qumë pa gjithmonë, bro. Vlashko, falimderit edhe për 150 stars, 190 stars, bale. Respekt shumë për juve shive, falimderit këtëve për supportin. Zot i rrujt këtëve. Asë që po më ndim, bide. Ja mora kisë. Mirë. Batsku Edra. Zena. Të vrojqë. Të vrojqë. Të vrojqë. Lakë të bo. Pa bo shumë lakë. Të vrojqë të një. Afron e pro. Pa dhe pak të lumi të lumi. Eksenet për duhet. Shpakon që i këtë mërë, a ta ti e këmë një? Jo, bro, s'ka të stashme. Gjena, ta këmë, e s'ta vërë. Ma ere, të këmë gjujtu në një, po s'më kini thonë, që... Që? A, bëtë të sëmë të e këmë, anë, në sëmë të e këmë dhe të këmë. Po, amëm. Këtë jetërën? Në që mojtë? Jo, në të mojtë, mojtë, ta. Do. Ashtë. Po, drëpë që të gjë. Të marë. Shkom s'ku, bo, më në fonë. Qo kjo? U ishte 98 tjetër, bo. Nuk e kom po, bo. Bro, e mora une, si dhja mita jo. A, okej, okej, bo. Se fulla për tash, s'ka s'keni zërë. A ju ka marrë qatë motor rënë, po marrë në manje. Oh, okay. Bac, ka ki shkua t'jo vlo? Në lu du lu. Ka të do të pojnë mafër, tri mafër këtë sa herë për. Mora kërë, mora kërë. Që e drop këna gjytë? Po? Që? Flash. Nalë të kemi ato, që është ajës... Bro, dhe jërë dropës... Qitë të drejtë? Ma, dhe një tjerë. Qyshja, që i ka rrëve të qëllë? Hehehe.
Hala dënë është. Që të nëna, dënë, dënë, dënë. E një në maturin, dënë. Mëse nalë, bro. Nalë që. Nalë që, nalë. Mërë në me kënë qëtoj. Ka këtyje, ka këtyje pejdoti. Nuk pisha, bro. Qëto, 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 qëto. Te une është. Ka gjuhë drukë e mëre. U me ka gjuhë pja, gje. Ran, poshtë! Ran, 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 qëto, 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 qëto. Nalt. Çashtu, tjetër shiko. Brava si, brava. Shko, shko, shko. Çi okay. Lum lum lum. E vrojta. Tjetër ken. Tjetër kush është? Tjetër kush prap? Është edhe një dikun. E ku mbro këto këtu, e ku mbro. U shku ta lekin direktor e kalibroj. Hajt. Që e mikrofonin, bro? Që lutë më rasht? Po e shojnë lojë që e kemi bloku, bro, po me dojnë se si kërë kanë atë bloku. Nuk e ditë po flasë, me këtë kërë kanë qëta. A. Tak shojmë që i drop ku po të shanë, bro. Ooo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 o
Nuk jetë bro, Alzheimer ha? Benzin s'ka. Vje se ka të shumë. E ka qitë marë. Ha? E ka qitë, a jas, se ka qitë e lagë, e qumë atje në qosh, hajte. Qo që se zonë atë na. Qe? Qe e ka në shumë. Ose përdojnë një të në shumë. Shukë ja ura. Lëm bro, deno dhe fejle, armani në harrum. A, gazi në harrum krejt. Ja, ve bro, qishtë. Qa më? Vjeti, Skotja është ka forma në një për kualitet në zonë në kërgjë bashkë. Jo, lo, si këla harrua gaz, po... Luft, bro, luft, po shka të dëna unë. Kalone pak peni unë, në gazën të rejtë. Unë të me posë e në një se posh pia shumë. Edhe për mas ka o flergonë. A vritët, pa fajsime. Të përgëzëm e të një dhjemë që po reklamojnë tash. Ja ka njës me më një e bu, të ka një dhe ishtash. La shofero. Shofero i do përgëzë. Ka njërët me të qëtë. Tre enemy. Flash door. Pas dropi. Kujdes, ka tjer. Hej, o mëno se nuk e lash. Halal lëm, halal. Halal lëm. Halal maj qarti. Halal dhe të më thonë a. Po ishtë si që të me thonë vetë. Po kur të vjen që aja, po. Halal paq. Halal ndaq. Halal paq, halal ndaq. Mosës, më nësës, do në hajde ndaq. Qa po thu ti atë I keni lonë doktor të papunë, për. Për në hish një dhe dhimbjet. Si di kënë të, kënë putulja?
Ashtë gend varreza dhe një tjetër se përbuna hëvra burë. Sa shtë një tena? Dena! O Dena! Ha bro ha! Cili gend të bro? Gend Sherifi bro thashë bro. Gend ha! Oke okay, se kemi një bro. Oke. Që kërë natë? Oke. Edhe ata e ka leon nuve si për neve për njëve. 20 vetë ata është djemë rrunë nëre. Dhe pëse jemi të jetë. Nëjse, kemi... Kipo vijit e nëmi. Ka. Ku? Me kërjen, me kërjen. Më shef në. Te drupi po vijin. Drupi sigurt jam. Kan cover ato tash. Na skim cover. Natën e mirë fatlon, faleminderit shumë bro për urimin, gjithashtu vllaçka. Te si për ta unë jam bro. Te ko tha lumë, që full squad, full squad, në pusht hapën. Jo bro, nuk i shofim, jemi shumë larg. A, po qëtash për ishe edhe në. A, qëtash për ishe edhe në. A, mësë ngosë, mësë ngosë. Ja, pa. Që shobre? Ike. Kër, lukë, kër. Dhe në mësë në përshpirë. I kom rock, I kom sakafu. Te cili gurjen, te I poshtja, apo? Ja, nalti. Ja, bro, ja. Si për krejt. Kua e kom rock, si? Ti mësat e këto. Lutu, bro, kështë jo kom. Në zonë, jene ju dje ma. Përmet trash, panë sër trash, apë dalëm? Jo, mar, bro, I kom. Qështë në fush? E kom kap. Snipe, e kom kap edhe kalash. Që doa? A, të hoteli janë. Që në ka pak për mas fërë gjithë morë. Iii, da me. Këtë ma shumë, 2-3 ekipe. Të mas fërë a dropi. Oke, bro. Mas në otë është. Kusë që se ka kohë, pej. Se kohë, bravo. Udja, me ekipe aty të është afro. Okej. Kërmas, ka... O, që këtë djohë, rruje. Që nalë të lëmë, a përshë e guri ku jenë, shtritë është. Që të a? Në vë, në vë, bashën në vë është. Në vë? Po. Ate, që të fërë? Besnik Krasniqi, oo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 
E janë, s'janë zonë ata, s'janë zonë, s'janë zonë. Fersh, sa ma shpejt du t'më shute denos e tje. Okej, okay, një se mund. Drop kara për mas. Tja ka një mikë. Ka një mikë. Ooooo, bro. Që ku janë? Shhh.
për sosëm ka rrë. Më bo më në kanë mani e paqë. E di bro. Ojo jo, runi këtu, leni në zonën, leni në zonë. Gjithë poshtë, gjithë poshtë. Qëtë kollëm? O bro, leja të larkë, lej, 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 o bro. Të në poja, mështë. Qërë? Mos, bre. Qëkoj, kje? Po më nënë e gjitha? Që të kom nok. Ma s'par të këshinë gjitha që kanë më hinë zonë bro, që ata jem të këshinë në që ata e nuk kanë jonën. Ok bro. Ama rrë një cover, rrë një cover për aty në nalë, në koder. Qa jo është, qa ty? Qa ty është puna? Muj më shkua ta nej, onën tjetër. Profi tip se fajm deri për 40 stars. Mbrapa, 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 mbrapa. Po është e shpijat ku konë dropi. Qëtë janë? Qëtë janë? Per, për qe bro? Qëtë janë? Nalë ta? Qëtë poshtë, poshtë, qëtë, qëtë? Ishë më sërinë. Të kam, të kam. Dëve vetë jam asë pakti. Ikë se për gjithë. Sidet, per. Kryje këm kapë. Ah, ja ka një zona, deno, deno. Shik, ik, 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 ik. Bravo, super, ik në zonë, ik në zonë. Ska shansë më të pëso. Jo, jo, ska pështim, ik në zonë. Ta shënë të shpia, kemi cash, ta shë. Ja, himë në zonë, lëmë të një nështë aja unë, zonë jam. Po, ja, s'kem kërë. Ja, ja, mirë, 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 Dan, dhe ti. Bravo, GG. Ose nuk e pritova. Hajde bat bashk, hajde bat se kemi cover këtë kalumi. Të shpia, të shpia mundi më shu të pusht. O kam kap e qatë, nuk kam kap e qatë, kujdes, janë vetë basa kap. Pinal qu, pinal qu. Qor, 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 ku ke që këve? I në shkojnë të shpia, të jam mani. Jo së në zhjumë, dhe në dhe në së në zhjumë. Të one kini cover, të one kini cover. Kërë nuk shumë pomba përro ati. Besnik rasti që ka shuni që start. O, besnik, falim deri të lashko. Të unë e kini cover djem. Por rrëm në peshti të do, dhe i rrëm në vëzit të kush. Kemi cover, kemi cover ati. Hajti ti pas, hajti mosë nuk veç. Jo në përto ardhja, ma mo. Janë të gjyta to me ok. Kemi edhe të shpia djem. Jo, jo, s'pa të shpia bro. Po, po mërë e ku po të shpia ko. Që ose se kiti mytë që atë është? Që të bash? Po valla, me së të kate shka ka. Po mërë e më t'je ku po ato? Jo bro se kom pa bro. Bani posh. Jo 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 posh jo. Për mas. Për mas. Kutu kutu. Gji gji gji. Që se kota zona? Ku ku me red dhe... Gjuj smoke armani, vish gjuj smoke, vish gjuj. Vish gjuj që të në përrug, vish në përrug. Jo mu, jo mu, jo mu, jo mu, jo mu. Që që armani? U fut të shpia këtu bro. Qunë smoka, qunë smoka, qunë qatë, qunë smoka. Armani të shko në zonë, bro. Po po në zonë, jemë. Vesh kujdes, bro. Shko dena. Se du të më shku prosht. Kiro është i shumë taj tjetëri, bro. Tenom jak, tenom jak tik. Qa është zero? Sniper dhe la. GG. Ku është armane? Ik të no. Më së kalëzot, më së kalëzot. Hate, armane. Me ty. Gjuj, dy veta janë. Që ma shpi, ma shpi, ja. Gjuj, gjuj. Qajo! Qërë që shka po cover? Qka cover? Halal të kuft, 100 milion... Tash i kemi lakë... Her, bro. Bravo, bravo. Shko fill po është armane. Me pijet më shtë. Djem, është mirë se që shqef të po poshë unë e ju më kanë të unë.
Pin gjatë, nuk mi shkoj vesh Armani. O, alo, pika pi. Qe Armani ko ki? Bravo, GG. Yeah, she hates me now, I made mistakes, but now I don't ever wanna be alone. I don't really ever feel at home, on my own, in the zone. That's the only way I know, feeling low, about to blow back up. Here I won't ever let the doubt creep in. Gotta pop a couple more aspirin. I don't think I'll ever let you in. Easier to break it off best friends. I don't really understand myself. I don't really understand, need help. I don't wanna be left alone.